Ku që ka ti çuin? Në të cila njësi je ti? Ti? Ha? Hajde që këtu. Pse nuk e le këtë të dëgjonte, apo kësaj e kishte qefi vetë të dëgjonte ty, ha? Po qa po i thoshe? Jo, jo, qa po i thoshe? Mirë. Qa po i thoshe ky kësaj? Ja? Nuk e themi dot. Qa po i thoshe? Kjo nuk është e drejtë. Ky thot nuk e them dot, kjo thot nuk e maj men, kjo thot nuk e di. Ti do shkosh të ulesh atje ke ajo karrige bosh atje, shko atje, shko atje, ik atje. Ju e do shkoni prap atje. Ti do ulesh, jo, ti do ulesh ke kjo karrige këtu. Po, te ajo karrige bosh. Ti do shkosh aty ku ishe, pa shoqe dhe pa shokun dhe kush e di tash do merremi vesh për Bashkimin Evropian. Dhe ta mbyllim, o shiko se tani, o ti, qeros. O. Hajde këtu, hajde, hajde këtu. Ore jeni në vetë ju? Po ti po, po tani shiko se më duket se e ke ti, ti e ke problemin se me ty u merr kanë të gjithë. Unë të ndava nga ai, tash i merresh me atë tjetrin, më duket se ngacmon ti atë. Mos më bëj mu, mos më bëj mu si kokë e madhe tash. Fokusohu këtu tash. Ashtu, bravo. Bravo dhe lëre, ti shif mua. Ajo e vogël, e vogël, po me gjyslyke, me katër palë sy, si.